Përshëndetje nëse dashur, uroj që jeni mirë. Unë jam mësuesja Grisa dhe sot në lëndën gjuhë Shqipe do të mësojmë njësinë mësimore Ti më ktheve nga rruga, e cila gjendet në librin gjuhë Shqipe faqe 111. Pa me ndoni pak, se ç'është kuptimi i fjalës kreshnik. E dim se kreshniku ishte një hero popullor me forcë të jasht zakonshme, që kryen të trimëri për mbrojtjen e vendit e të popullit të vetë. Në tër kreshnik ishte edhe Gjergj Elezalia me shokët e ti. Ju kujtohet teksti Gjergj Elezalia? Do me thënë, rikujtojmë Gjergj Elezalin. Gjergj Elezalia, që ishte ndërgjur 9 vjetë me 9 plag lufte në shtatë, dhe kish marë prej kohësh udhën e varit. Këto nuk ishin plag si do kudo, por plag lufte për mbrojtjen e trualit të vetë. E motra i rinte mbi krye ditë e natë, dhe mundohej t'ja mjekante plagët e pamjekueshme. Ajo kishte mbyllur rinin e saj. Kishte hequr dorë nga gëzimet e vajzëris dhe të nusëris. I qëndroj pranë vëllaut, të cilin donte ta shpëtonte nga kthejtrat e vdekjes. Dhe, në mes të asaj dhimbjeje të madhe, vjen një dhimbje tjetër edhe më e madhe, që është duke të parën. Na del një bajlaz nga deti, i fort, i vrasht, që merë në përkëmb njerëzit. Dhe atëherë e pamundur a bëhet e mundur. Gjergj Elezalia ngrihet me armë në dorë për të mbrojtur nderin e motrës, nderin e shtëpis, nderin e tërë atëdhejut. Gjergj Elezalia është njeri si gjithë njerëzit, por më trimin nga të gjithë. Është mbrojtës i atëdhejut dhe i nderit shqiptar. Edhe Bajlozi është njeri jo përbendësh, jo kuqetër, por pushtues, grabetës, shtypës, që ka shpallur dhe zbaton urdhërat të rrepta, kërkan deshtë të pjekur, vajzat të njuma, prat koka trimësh, djek krahinat të tëra. Por këti pushtuesi e dhunuesi i del për balë Gjergj Elezalia. Trimi ynë ja prat kokën dhe ja hedhë në tokë, shpëtan vendin nga Bajlozi. Tani vazhdojmë me pjesën e tekstit, e cila gjendet në faqe 111. Sapo e pa Gjergjin, fort të tretur, kaluar mbi gjok, Bajlozi qeshi me të madhe e thiri. Anka vari që qenë ke ngritur o Gjergj? Pse më ke nxirë kot bre burr në fushë të luftës? A nuk e ditë këtim që mua më quajnë Bajlozi i detit? Unë kam shembur nga kali shumë kreshnik e i kam dërguar në botën tjetër. Ty do të shemb me gishtin e vogël. Gjergji ja ktheu aty për aty. Mirë po thua, o Bajloz, të lumt goja. Vërtet, unë kam 9 vjetë që ka marë udhët e varit, se kam 9 plag në 7. Po pa arritur ende në varë, ti më ktheve nga rruga, sepse më ke kërkuar motrën. Për para se të më kërkosh 2 liftimin, më ke kërkuar berratë.
për para se të më kërkosh armët. Unë kam ardhur këtu të të tregoj se të parët tanë na kanë mësuar të mos e lëshojmë gjën për para se të lëshojmë armët. Të mos i japim kur motrat bajlosit për para se të pritemi me të me shpatë në shesh të luftës. Prandaj bajlos, bëhu gati se të ka ardhur dita e fundit. Se këtu i thonë Gjergj Eles Alia. Si që shini në liber, do të plecani një detyrë. Dhe detyra thotë, lecani dhe shkruani si t'ingëllojnë për ju sot fjalët me shkronja të zesa të Gjergj Eles Alis. Pra ne lexuam pjesën e tekstit e cila është në libër. Dhe pam se disa një pjesë e tekstit është me ngjyrë të zezë. Dhe ju atë pjesë do të analizani dhe do të shkruani se si i kuptoni jo apo si t'ingëllojnë për ju ato fjalë me shkronja të zeza. Ne rikujtuam më herët se Gjergj Eles Alia ishte një trem, i cili kishte luftuar, dhe gjatë luftrave të shumta kishte marrë edhe plak. Ai kishte 9 vjet që ishte duke dërgjur, dhe do me thamë për të ishte kujtesër vetëm motra e ti. Por, kur erdi në fshat, bajlozi, ai e preku në nderin e motrës, në nderin e atëdhejut, dhe me plak, Gjergj Eles Alia ungrit nga shtrate për të luftuar me bajlozin. Do me thanë, ju shënani si t'ingëllojnë fjalët me shkronjë të zesa. Rilecani tekstin dhe hulumtani rrath Gjergj Eles Alis. Pasi t'i përfundani, dërkoni të mësuesja juaj. Nxënës të dashur, punë të mbarë në plotësimin e detyrës. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim.